Një grabiti në nënkërcënimin armës një sasi parash në një pik të postës shqiptare në Kamës, ndërsa është identifikuar dhe shpalur në kërkime dhe bashkëpunëtori i tij. Është gazetari Igli Qelmeta, i cili do t'na njohë me detajet. Igli, përshëndetje, çfarë të dhëna është fundit për cilë? Përshëndetje Nisida, ndodhem në ambientet e jashtme të filialit të postës shqiptare në Kamës, që u grabit ditën e djeshme nga dy autor. Ditën e sotme, shërbimet e komisariatit nr. 5 në Kamës kanë bërë të mundur arrestimin e një prej autorëve dhe shpallin në kërkim të bashkautorit tjetër. Më konkretisht, është arrestuar 20-vjeçari Algert Kurti dhe është shpallur në kërkim 30-vjeçari Elis Suçi, i cili ishte i dënuar më parë për vjedhje. Shërbimet e komisariatit nr. 5 në Kamës kanë sekuestruar kamerat e sigurisë ditën e djeshme dhe pas qyres së kamerave kanë arritur të identifikojnë dy autorët. Dy autorët dyshohen se janë banor të zonës dhe jetojnë shumë pak metra afër filialit të postës shqiptare në Kamës. Pra, u vendosën prangat apo policia arriti në gjurmët e autorëve përmes kamerave të sigurisë dhe pamjeve që servirën ato, Igli? Grupi hetimor pasi sekuestroi kamerat e sigurisë, pas qyres së kamerave të sigurisë, ka arritur të zbulojë se dy autorët ditën e djeshme kanë qenë në ambientet e filialit të postës shqiptare në mëngjes dhe më pas janë rikthyer rreth orës 14:20 të maskuar dhe me një veshje tjetër dhe me kërcënimin e një arme kanë arritur të marrin sportelisës rreth 1 milion lekë të vjetra. Përse nuk u arrit të arrestohet tjetri? Dhe është ende në kërkim. Burime nga grupi hetimor bën me dije se autori që është në kërkim ka qenë i fshehur në shtëpinë e autorit të arrestuar 20-vjeçarit Algert Kurti, pas qyres së kamerës të sigurisë nga policia kanë shkuar të arrestojnë në banesë, por autori tjetër është larguar në momentet që policia donte të arrestonte. A ka ndonjë dëshmi për kërkimin dhe kapjen e tij? A ka ndonjë dëshmi nga punonjësia e postës? Deri më tani nuk ka asnjë dëshmi nga punonjësia e postës, por kam arritur të marr dëshmi nga dëshmitarët e ngjarjes dhe banorët e zonës, të cilët shprehen se gjatë grabitjes ka pasur edhe qytetarë të thjeshtë të cilët kanë qenë në ambientet e postës për të tërhequr pensionet, pasi filiali i postës shqiptare në Kamës përdoret për tërheqjen e pensioneve. E kuptoj. Ke qenë ditën e djeshme në vendin e ngjarjes, Igli, do doja ta kthenim edhe një herë në vëmendje të na përshkruaje se çfarë ndodhi, si ndodhi ngjarja. Kujtojmë që ditën e djeshme rreth orës 14:20 dy autorë të maskuar me kapele dhe me maskë COVID janë afruar në filialin e postës shqiptare në Kamës dhe në kërcënimin e një arme. Armën e ka pasur 20 vjeçari Algert Kurti. Nga pamje që servirat operatori Glenti Kurtiqi duket që posta shqiptare është me kamerë sigurie dhe nga kamerat e sigurisë kanë arritur të identifikojnë autorin kryesor të ngjarjes, i cili ka qenë maskuar me një maskë COVID-i dhe një kapele të zezë. Pas e në futur në ambientet e filialit të postës shqiptare, me kërcënimin e një arme, kanë arritur të marrin sportelisë rreth 1 milion lekë të vjetra. E kuptoj, faleminderit Igli për raportimin dhe informacionin.